Vinicius është njëri prej lojtarëve më të mëdhaj në botë. Edhe Pa. lun për Real Madridin. Ka bo follow. Dhe gjithmonë perceptimi jon nga jashtë kur është lojtari arritun, kur ka shumë pare, kur e bojnë si fenomen që mundet me dal me këndo qoftë që ata dojnë. Po. Por në fakt ti pare ki vet, gjanat i ki vet, je pavarur. Pyetja jem është, a ke dal në një date me futbollistin Vinicius a jo? Jo, nuk e kam taku kurr. Ë, nuk kam dalë kur në date. Ai ma ka bo share mu kongën Siko në Instagram. Edhe mas ne na bo follow, mas ne gjithmonë ka kallzu he showed love. Apparent, nuk e di pse, po në çdo do postim temin edhe live kur pat ai. Po i po keq, respekt, dreqi. respekt. Jo, respekt shumë. Respekt. Me taku nuk e kam taku kurr, në Brazil nuk na lejohet neve me shku se nuk na japin vizat. Jo, po, e është ty nejt edhe në Spanjë, është po. S'ka lidhje. Ah, që apshe s'pe di. Në Spanjë. Ti ko ke ma informuar Po, për ta. po, gazetarët e punë shumë. I holon Po ne nuk vi di çto sene.